Po, interesi është kudo në të gjitha bashkitë që ne kemi menduar të kandidojmë dhe ne kemi, por natyrisht nuk e kemi mbyllur, nuk e kemi mbyllur ende vendimarrjen për numrin total të bashkive. Është e vendosur tashmë do të marrin pjesë në qytete kryesore, siç është Durrësi, siç është Leça, siç është Elbasani, Fieri, Vlora, Korça. Por natyrisht kjo gjë nuk mbyllet tu, do të kemi lista të kandidatëve të nismë sturjen për këshillot bashkiake edhe në qytetet e tjera dhe në bashkjet e më të vogla sesa këto. Do të presim deri në përfundimin e afatit përfundimtar për regjistrimi, për të vendosur se kush do të jenë të gjitha bashkit. Është një proces i cili kërkon do të kërkoj edhe aty mbledhjen e firmave. Jemi organizuar bashkë me degët lokale që kemi në këto qytete për të mbledhur firma dhe aty dhe natyrisht aty interesi ka qenë jashtëzakonshëm. Ka qenë shumë. Shikoj, ka një nevojë për ndryshim. Domethënë për te asaj retorikës së ditës. Duke që njerëzit janë të lodhur me stagnacionin, janë të lodhur me një politikë e cila nuk ndryshon. Janë lodhur 32 vjet me të njëjtët njerëz, me të njëjtat ide dhe me të njëjtën filozofi drejtimi. E ndoshta të kërkojnë diçka të re, diçka që nuk e ka prekur këtë që është që ka qenë deri më sot, diçka që nuk lind nga kjo që ka qenë deri më sot, diçka që lind nga vetë ata, njerëz si ata, njerëz të tjerë që punojnë, paguajnë taksa dhe angazhohen politikisht. Ndoshta kjo është tamam europianizimi i vendit. Të shkojmë diku ku njerëzit e tjerë janë njerëzit ata që e prekin të përditshmen, ata që jetojnë të përditshmen, ata që jetojnë problemin, ata që jetojnë me shqetësimin e njerëzve, të marrin veten, të marrin fatet e vetes në dorë. Dhe kjo është ndoshta le të themi risia më e madhe politike që nisma thurje sjell. Sepse nisma thurje në vetvete janë njerëz të thjeshtë, njerëz si të gjithë ata që jetojnë çdo ditë me hallet e një qyteti.